Thot profeti alayhi salatu selam, thot sa i përket tre gjërave që e shpëton njeriu, pra që janë për të shpëtues, si në këtë botë, ashtu edhe në botën e përtejme. Thot e para, thot, është të majturit e drejtësis, kur je i zemruar, apo ku je në kulmin e kënaqësis. E dyta, thot, të qenurit i mesëm, kur je fukara, apo i pasur. Dhe treta, thot, profeti alayhi salatu selam, ta kesh frikë Zotin, kur je në fshetësi, apo në publik. Këto janë tre gjëra që thot profeti alayhi salatu selam, konsiderohen si nga tre gjërat që shpëtojnë njeriu nga çdo gjë, si në këtë botë ashtu dhe në botën tjetër. Qëndrojmë pak e para. Profeti alayhi salatu selam thot, nga gjërat që shpëtojnë njeriu dhe në mënyrë të veçantë botën e përtejme, thot të majturit e drejtësisë kur është i zemruar apo kur është në kulmin e kënaqësisë. Pra ne e shpjegum realisht radhës që kaloi, por mënyrë të shpejt, po e përmendim. Pra kuptimi i fjalës të majturit drejtësi kur njeriu është i mërzitur, nuk e mban dot drejtësinë. Kur është i zemruar. Apo dhe e kundërta e saj, në kulmin e kënaqësisë nuk ka mundësi ai të jetë i kthjellët, i ftoft për të majtë drejtësi. Dhe të mash drejtësi në këtë lloj gjendje është jashtëzakonisht e madhe. Është dhe kërkohet realisht që ti ta bësh. Po në momentin që e bën, shpëtove veten. Majtë drejtësi në këtë lloj, në këto dy gjendje që në përgjithësi njerëzit nuk majnë dot drejtësi. Prandaj vjen një hadith që thot profeti alayhi salatu sallam, nuk mund gjykoj gjykatësi kur është i zemrum. S'mandër nuk mand dot drejtësi. Apo siç thot me një hadith tjetër thot, nuk mand dot, nuk mund gjykoj gjykatësi kur është i uritur, se nuk e ka mendjen ke drejtësia, po e ka mendjen ke gjërat e tjera. Pra profeti alayhi salatu sallam në këtë hadith po na tregon që në këto dy gjendje të majturit e drejtësisë është e vështirë, por ai që mban drejtësi në këto dy gjendje do thotë është për atyre njerëzve që Zoti xhele xhelaluhu do ta shpëtojë si në këtë botë dhe ashtu dhe në botën tjetër. Prandaj ka ardhur ajetin kuranor sa i përket drejtësisë në fen tonë, që kanë ardhur shumë ajete ku Zoti xhele xhelaluhu thotë në ajetin kuranor që Allahu ju urdhëron juve që të mbani drejtësi. Dhe gjithashtu të silleni mirë e kështu me radhë me njerëzit deri në fund. Apo siç thot në ajetin tjetër kuranor, ja ju ledhina amenu kunu qawamina lillahi bil qist. O ju njerëz, o ju njerëz, bëhuni të drejtë, bëhuni të drejtë kur gjykoni dhe dëshmor ose dëshmitar të drejtësisë tek Zoti xhele xhelaluhu. Pra që do thot, njeriu duhet të jetë gjithmonë i drejtë. Pra duhet cilësia e tij duhet të majë drejtësi kur flet, kur vepron. Në çdo lloj gjendje, se kjo është ideja dhe logjika. Në mënyrë veçantë kur flasim për gjykatësi që patjetër gjykatësi duhet ta ketë një nga elementet kryesor për të qenë gjykatës, të mash drejtësi, se për sa kohë ti nuk mban drejtësi, ti nuk je gjykatës. Po je një njeri i cili abuzon në emër drejtësisë për të grabitur ose për të rëmbyer të drejtën e tjerëve. Dhe për këtë ka thënë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam që na tregon neve në një hadith i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam kur thot njeriu i cili do të jetë më afër profetit Ali sallallahu alaihi wasallam është ai i cili ai drejtuesi i drejtë, pra ai që mban drejtësi. Dhe njeriu i cili do të jetë më larg profetit Ali sallallahu alaihi wasallam do të jetë ai padrejti, i cili nuk ka majtë drejtësi, pra ai është besuar një detyrë dhe nuk e ka majt drejtësi. Për ne vjen një hadith profetit alayhi salatu sallam i cili tregon për vlerën atyre që mbajnë drejtësi, thot në ditën e Kiametit ata të cilët kanë mbajtur drejtësi do të jenë thot në të djathën e Rahmanit. Kështu vjen. Për të respektuar Zoti xhelle xhelaluhu ata të cilët kanë mbajtur drejtësi do t'i afrojë afër vetes, do t'i vendosin në një pozitë dhe në një pozicion që realisht tregohet vlerë dhe respekt për ata të cilët mbajnë drejtësi. Prandaj njëri nga në një hadith thot profeti alayhi salatu sallam në ditën e Kiametit, njerëzit 7 kategori njerëzit do të vendosen në hije që nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes Zotit. Njëri prej tyre thot imamun adil. Ai njeriu, ai drejtuesi i drejtë, ai që ka më drejtësi. Pra, në momentin që ty të besohet një pozitë, një post, një detyrë, në momentin që ty të besohet një detyrë, atëherë e ke detyrë dhe obligim që të mbash drejtësi në këtë post. Kjo është logjika kësaj.
Nëse e mban drejtsinë, thot profeti Ali sallatu selam se ky njeri do të jetë, pra kjo drejtësi do ta shpëtojë këtë njeri në ditën e kiametit. Për këtë thot profeti Ali sallatu selam, thot tre gjëra që e shpëtojnë njeriu në këtë botë dhe në botën e përtejme. Njëra për tyre, të mbash drejtësi kur je i zemruar ose kur je në kulmin e kënaqësisë. Sepse në të dy momentet njeriu e hum pak vëmendjen e tij, logjikën e tij dhe nuk mund të jetë më i drejtë. Prandaj kërkohet kur bëhet drejtësia, nuk kërkohet, pra kur ti do të bësh drejtësi, nuk merret parasysh se je i zemruar apo je në kulmin e kënaqësisë, s'ka lidhje. Drejtësia është drejtësi dhe ti do ta mbash atë. E dyta thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, ose cilësia e dytë që e shpëton njeriu në botën e përtejme dhe është për gjërave të cilët është që quhet konsiderohet nga veprat shpëtuese për të, thot të qenurit i mesëm kur është fukara ose kur është i pasur. Pra që do thot kur është fukara, do thot që nuk ka pse ai abuzon me fukarallukun e tij dhe ta degradoj autoritetin, karakterin, dignitetin e tij, absolutisht. Pra, në momenti që të karan i fenomen i tillë, to janë punë të Allahut Xhelel Xhelaluhu, pra Zoti i jep fukarallukë dikujt, i jep pasuri dikujt, to janë punë të Zotit. Dhe Allahu Xhelel Xhelaluhu sprovon me këtë që këtë dëshiron ai. Ne nuk ndërhyjmë dot ke ky aspekt, ke aspekti fukarallukut apo aspekti pasurisë, jo. Sepse këto janë gjërat që i ka Zoti në dorë. Po ne flasim për atë që ne kemi në dorë dhe kemi mundësi që ta menaxhojmë. Dhe për këtë neve do kërkohemi dhe për këtë neve do pyetemi për punën tonë që atë që ti ke mundësi ta menaxhosh dhe ta drejtosh. Dhe në këtë rast, thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, të qenurit i mesëm në fukarallukë dhe në pasuri, dhe kur ti je i pasur. Edhe këtë pasurit, si thot Zoti Xhelel Xhelaluhu, pra të të pasurit, thot, mos e shtrëngo dorën, as mos u bëj dorëshpuar, e të mbetësh i qirtuar dhe i mirë. Pra që do thot, ai që është i pasur nuk duhet të jetë kopratës. Po ndërkohë as nuk duhet të jetë në atë logikë që t'japi aq shumë sa që dëmtoj veten e tij. Jo. Nuk funksionon. Duhet të jesh i mesëm. Pra nëse ke pasuri, duhet të jesh i mesëm. Jip, mos shtrëngo dorën, po jip, po mos e tepro në dhënie që ti të dëmtosh veten tënde. Por edhe kur je i varfër, nuk do thot kjo, varfëria që ti ty të karan, nuk do thot që ti në përmjet saj fukarallukut ta ulësh dhe ta degradosh dignitetin tënd, absolutisht. Prandaj dhe profeti Ali sallatu selam po na tregon që të qenurit i mesëm në këto dy gjendje është pak e vështirë. Keni pa ju që të shohim një fukara i cili e ruan ose një fukara, flasim fukara që realisht e meriton këtë fjalë. Ai i cili nuk ka asgjë dhe ta ruaj dignitetin e tij janë pakët ata që e bajnë. Është e vështirë. Ose po të shohësh të ketë pasurit, janë të pakët ata të pasurit të cilët mbajnë një mesatare, japin apo e shtrëngojnë dorën. Ka prej tyre që dhe kjo është më e shumta që e shtrëngojnë dorën dhe më thuj se nuk japin hiç. Edhe pse ka pasuri të madhe, i duket sikur kur jep diçka, pra duket shumë e rëndë dhe shumë e madhe. Kurse ka prej tyre të cilët abuzojnë me dhënien, por ne kërkohet ose kërkohet ke këta të cilët janë të pasur, të jenë të mesëm, dhe të qenurit i mesëm është e vështirë. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka treguar neve në këtë rast që besimtari duhet të jetë i tillë, duhet të jetë i kujdesshëm dhe duhet të jetë i mesëm, sepse elhamdulillah besimi jonë është i mesëm, siç thot Zoti në Kur'an, "Wa ja'alnakum ummatan wasata." Thot Zoti Xhelel Xhelaluhu, ne ju kemi bërë juve një fe të mesme. Ne jemi fe e mesme në adhurim. Ne jemi fe e mesme në marrëdhëniet që kemi me të tjerët. Pra, që do thot, në adhurim, ne jemi të mesëm, nuk jemi ekstrem. Pra, nga dashuria e madhe që ka njerëzit për Zotin, bëjmë veprime të ndaluara. Jo, këto quhen ekstreme. Nuk funksionon. Pra, po t'i shohim disa njerëz, kanë dashuri shumë të madhe për Zotin, çfarë thonë, nuk po martohen fare. Por i murk, po ban dervish, nuk po martohen, po pse? Sepse martesa mu më angazhon dhe më largon nga Zoti. Jo, kjo është gabim. Kjo nuk është prej fes. Te mund ta qush ti prej fes, por realisht këtë Zotin kur nuk e ka ligjëruar, me asnjë lloj besimi. Pse?
Na tregon profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një ditë thot. Erdhën tre persona tek profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, po nuk e gjetën profetin, dhe gjetën bashortën e tij Aisha radhiyallahu anha. Dhe e pyetën, "Ore, çfarë veprimesh bën i dërguar i Zotit në shtëpi?" Pa profeti Ali sallallahu alaihi wasallam falet natën, edhe fle. Pastaj tha i martohet, kurse tjetri e pyeti tjetrin, tha Aisha radhiyallahu anha, "I dërguar i Allahut ka ditë që agjeron dhe ka ditë që çel." Çfarë thanë këto? Këto te i kalun. Pra kjo quhet ekstremizëm. Njëri tha, unë nuk martohem kur. Pse? Që t'ja kushtoj jetën time vetëm Zotit. Kjo nuk është e vërtet. I dyti çfarë tha? Tha, unë gjithë jetën do agjeroj, as i ditë nuk do të çel. Kurse i treti tha, unë nuk flej natën kur. Do falem vetëm, do bëj namaz gjithë natën. Çdo natë që vjen nuk flej më. Unë vetëm do falem. Çfarë quhet kjo? Po ta shofi me një sy normal, themi, o, kjo është gjë e mirë. Mos martohesh, t'ja përkushtosh jetën Zotit, në aparencë duket sikur është e mirë. Ta agjerosh gjithë jetën vetëm për Zotin dhe mos çelësh as i ditë, duket si e mirë. Dhe të falesh gjithë natën, mos flesh as i moment natës, vetëm të falesh, e mirë. Kështu duket. Në duke po flasim. Kur e ngjoi profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, kur ja tregoi Aisha këtë skenë, këtë bisedë me këta njerëz, më njëherë profeti, sepse profeti e kishte shtëpinë njëjtë me xhamin. Më njëherë vajtin xhamin dhe kur vajtin xhamin hypi më njëherë në hutbe. Njerëzit se kishin pas, se hutbja çfarë themin, e hutbja shkohet kur ditë xhumaje, kur vjen dita xhumas hypet në hutbe. Profeti Ali sallallahu alajhi wasallam më njëherë hypi minber. Pse? Sepse e pa një element shumë të rrezikshëm, pa ekstremizëm. Hypi minber dhe tha, o njerëz, por e ka njerëz që thonë këtu dhe i tregoj. Por unë tha, jam i dërgumi Zotit. Jam më i ditur se ju. E kam frikë Zotit më shumë se ju. Jam më i devoqëm tek Zotit më shumë se ju. Tregoj vlerat, sa shu ishte realiteti. Pasaj tha, unë jam njeri që martohen. Unë jam njeri i cili edhe agjeroj, edhe qenë. Unë jam personi i cili gjatë natës edhe falem edhe flej. Kusht nuk i përmbahet kësaj rruge, ai nuk është prej nesh. Pra ti do të bash kështu? Nuk është për Islamin ky veprim që ti thush, unë nuk do ta martohem sepse Zoti do që unë të jem beqar. Nuk është për Zotin kjo. Kjo është për vetes tate dhe për shejtanin. Thush që gjithë jetën unë do agjeroj? Themi jo valla. Agjerimi është vetëm muajin e Ramazanit. Mbaroj muajin e Ramazanit, ditët e tjera që ti mund të agjerosh që unë vullnetare, po dush i agjeron, po nuk dush, nuk ka problem. Nuk të obligon dy feja që ti agjerosh përveç Ramazanit ditët e tjera. Pra që do thot, feja jonë është e mesme. Është e mesme në marrëdhënie me Çin, me Krijuesin. Një ditë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam po e tregoi këtë për t'treguar se feja jonë është fe e mesme dhe fe e natyrshme. Nuk është fe që ka bërzel natyrën e njeriu, sepse në këtë rast konsiderohet ekstremizëm. Nuk është fe pra nuk është jashtë natyrës njerëzore. Një ditë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam hyri në xhami pa disa litar. Kur në xhami pa disa litar, tha, "Por çan këto litarët?" I thanë që për bashortën e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, ajo falet gjatë natës dhe ka vendosur disa litarë, ishte i litari që e vendose që kur ta kapte kotja e gjumit, ai litari e tërhiqte dhe hop zgjohesh. Tha profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, "Hiqni litarët." Dhe tha profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, "Njeriu falet aq sa ka takatin. Kur të lodhet dhe të shtrihet." Thot dhe askush mos ta teprojnë fenë e Zotit, mos të tregoj, pra mos tregoj ekstremizëm, se ekstremizmi do thot ta teprosh. Thot askush mos ta teproj në fenë e Zotit, se kush e tepron, ai del për këtij besimit. Pra që do thot ekstremizmi tepër të nxjerr për besimit të drejtë, dhe feja nuk e ka këtë logjik. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith na tregon që të qenurit i mesëm në dy gjendje, në kur je fugara apo kur je i pasur, është për atyre elementëve që do të shpëtoj ty në ditë në kiametit. E treta, thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, në këtë hadith, thot që e gjaja tretë që e shpëton njeriu në këtë botë, në botën e përtejme, është ta ketë frikë Zotin kur është në vetmi ose kur është në publik, në dy gjendje. Sepse njerëzit, kur janë në publik, tregohen si njerëz të mirë. Kurse kur veçohen që s'ka sy që shikojnë, atëherë tregon se kush është realisht njeriu. Njeriu do të jetë sikur është në publik, apo kur është në vetmi, pra, flasim privat,
Ai do të jetë i tillë, ta ketë frikë Zotin Xhelel Xhelaluhu. Do ta shoqëroj frika e Zotit Xhelel Xhelaluhu në çdo lloj gjendje. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në hadith, thot ittaqullaha haythu ma kunt. Ki e frikë Zotin kudo që të jesh. Je në vetmi, je në publik, je në një vend tuaj, je në vendin tënd, s'ka lidhje. Të njohin apo nuk të njohin, karakteri jot, digniteti jot, morali jot, frika që ti ke ndaj Zotit Xhelel Xhelaluhu është njësoj. Kudo që ti shkon, nuk ndryshon ti këtu para njerëzve bashkë mirë, kur nuk ka njerëz ti e njeriu më i keq që ekziston. Nuk funksionon. Ose para njerëzve ti dukesh me moral të mirë, kur je në vende të veçanta apo i vetmum ti bësh njeriu më pa moral, Zot na ruaj. Jo nuk funksionon, nuk ka njeriu dy standarde, dy identitete. Një identitet ka. Dhe ky identitet që do të jetë besimtari i devotshëm, që ka frikë Zotin Xhelel Xhelaluhu dhe sjellja e tij është njësoj në çdo lloj situata që ai ndodhet në jetë. Prandaj Zoti Xhelel Xhelaluhu thotë në ajetin Kur'anor, "Alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun." Ata të cilët i frikësohen Zotit kur janë në fshehtësi. Sepse ti frikësohesh Zotit në fshehtësi, kjo është një betejë e madhe që duhet bëj njeriu me veten e tij. Se realisht ka njerëz që kur janë fshehtësi abuzojnë. Abuzojnë me veten e tyre, abuzojnë me situatat që u ofrohen dhe bëjnë mëkate dhe gjinafe. Dhe Zoti Xhelel Xhelaluhu i lavdëron ata besimtarët kur thot në ajetin Kur'anor alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaib. Ata besimtarët e vërtetë, të cilët i frikësohen Zotit kur janë në fshehtësi. Sepse kur janë në fshehtësi nuk ta di as kush se çfarë bën ti përveç Zotit Xhelel Xhelaluhu. Dhe në këtë rast, kur ti i frikësohesh Zotit dhe në këtë moment, Allahu Xhelel Xhelaluhu i lavdëron këta njerëz dhe thot, vazhdon ajeti kuranor, kur thot, Zotit i lartë madhëruar, thot, wahum minesati mushfikun, kur ata gjithashtu në ditën e kiametit, ose ditës kiametit i frikësohet besimtari ditës kiametit, sepse atë ditë, konsiderohet dita e zbulimit të fshetësisë. A ditë gjithë fshetat që kanë njerëzit, që i kanë vendosë në zemrën e tyre, a ditë do të hapet zemrë. A ditë gjdo gjë që ti i ke bërë në vetëmi dhe as kush nuk i ka ditë, a ditë do zbulot. Prandaj a ditë që o dita e zbulimit të sekreteve të njerëzve. Përveç besimtarve, të cilët pa dashje kanë abuzu, kanë bërë gjinahe, mëkate, por gjithmonë ja kanë kërkuar Zotit Xhelel Xhelaluhu që t'ia fali këtë gjinahë. Për këta njerëz do të ketë një specifik veçantë, sepse Zoti nuk mund ta fëlliqi besimtarin ditën e Kiametit kur ai gjithmonë është munduar t'i frikësohet Zotit Xhelel Xhelaluhu. Prandaj profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith na tregon t'i frikësohesh Zotit në fshehtësi dhe në publik. Frika që i bëhet ose frika që ka njeriu ose ajo ndjenja e mbikëqyrjes së Zotit Xhelel Xhelaluhu që ka njeriu në veten e tij, edhe kur është i fshehtë, e mban njeriu gjithmonë të jetë i drejtë në rrugën e Zotit. Prandaj profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka treguar neve në një hadith, thotë tre njerëz, shtat kategori njerëz që do të jenë në hijen e Zotit, që nuk do të ketë hije tjetër përveç hijes tij, pra ditë që dielli do të jetë shumë afër. Thotë këta shtat kategori njerëzish do të jenë hije, nuk i prek as dielli as gjë. Thot njëri prej tyre thot është ai i cili i frikësu Zotit në fshehtësi. Kurse tjetri thot është ai person i cili në fshehtësi i lotuan sytë e tij prej frikës ndaj Zotit Xhelel Xhelaluhu. Që do thot ky hadith na tregon qartë që kur njeriu i frikësohet Allahut në fshehtësi në ditën e Kiametit, Zoti këtë njeri nuk mund ta dënoj. Pra ai njeri që e mban veten e tij, mundohet që ta ruaj veten e tij. Mundohet që ta ketë frikë Zotin Xhelel Xhelaluhu edhe në fshehtësi, ky është për njerëzve që Zoti do ta ruajë. Prandaj tregohet për Jusufin alayhi salatu selam. Jusufi, profeti Jusuf, që pati, pra bukuria e tij siç tregon hadithet e profetit alayhi salatu selam, ka qenë njeriu më i bukur që ka pas kjo botë. Shumë i bukur. Dhe u edukua tek shtëpia e ministrit kur ai e mori nga skllav, sepse shitën si skllav. Dhe e morën e futën në shtëpi dhe i thotë shoqja, thot merre këtë djalë, se ndoshta e birsojmë ose na bën punë në të ardhmen. Edhe e rritën dhe u zhvillu Jusufi derisa u bë djalë i ri, shumë i bukur.
sa që bashortja ministrit ran dashurimet dhe tentoi në gjitha format që të kontaktonte me Jusufin. Dhe erdhi momenti dhe mbylli dyrën dhe i thot tani ka ardhur koha. I thot Jusufi, maazallah. Thot Zoti na rujt. Thot pse? Ai është Zoti im i cili më edukoi në mënyrën më të bukur. E rujti veten e tij dhe këta njerëz të profetit Ali sallallahu alajhi wasallam të cilët e kanë frikë Zotin në fshehtësi, Allahu do t'i nderojë ata në ditën e Kiametit. Dhe do të jenë nga një elementet të cilët do të shpëtojnë se erdhi koha namazit, Zoti e shpëton.